Selamu aleikum, o i dërguar. Po ta dërgoj këtë letër, unë, një pjestari umetit tënë, që në pika të shkurtra të t'informoj për gjendjen e umetit në përgjithsi e për në qiellin tonë në veçanti. O Muhammed, paqja dhe mëshira e Allahut qoftë mbi ty, e ka mende të freskët shoqërinë para islame, e mbaj mend vorrosjen e vajzave, pirjen e alkoolit, adhurimin e shumë idhujve, e shumë e shumë të ligat të tjera, që me ardhjen tënde u harruan dhe u çrënosën nga historia. Pastaj jetuam si më mirë, umeti yt u zgjerua në tri kontinente, në Azi deri në Kinë, në Evropë deri në Spanjë, Austri, dhe në Afrikë deri në Afrikën qendrore. Jetuam me të vërtetë siç meriton të jetoj njeriu dhe muslimani. Deri në fund e realizuam emanetin e Allahut. Ishim përfaqësues të ti të denjë në si përfaqen e tokës. Me sheku i sunduam në shkencë, kulturë, artë e politikë. Evropën që sot e pandehë vetën si me ngritura. Ne ngritëm dhe ndriçuam atë nga pluhuri dhe rësira mesjetare. Por, shumë shpejt u harruan dhe u dham pas qeifeve dhe saltanateve të kësaj bote. Aq shumë u harruan sa që një dit u mblodhën ata dhe na përzuan. Të turpruar u larguan prej Spanje, të raskapitur prej Ballkani dhe të harruar na struken në një skaj të Arabis. Në heshtnim, merre me mendo i dërguar, gjatë kësaj torture që na bën, nuk lan as një musliman në Spanjën islame. E pastaj me bekimin e papës, krijuan ushtri të tëra dhe erdhen e na luftuan në Jerusalem. Sa që e gjallë Salahudini e mbrojti. Por, pas vdekjes së tij, leqena e morën Jerusalemin, por shumë më thellë hynë në trupin tonë. Aty ndaluan dhe bën vend. E mandej, prej aty, ne e mësyn gjithandej. O i dërguar, sa gratë na i dhunuan, sa fëmit na i pren me thik, sa pleqt na i dogjen në zjarë, sa gjamit na i prishën, sa biblioteka na i rënuan e na i dogjen. E ne heshtëm o i dërguar, edhe atëherë heshtëm, me sheku jetuam në thundrat e tyre. Na quanin koloni. Pastaj ti që kujtua dhe shkua. Po, thell në qenjen tonë e kishin mbjellur kulturën e tyre famkeqe. Tani u bëm robër të dyfisht, bile edhe më shumë se robër. Ne u bëm vegla në duart e tyre. O i dërguar, më vjen turp të tregoj. Por, sot nga mesi jon ka plot të til, të cilët që mot janë përshëndetur me parimet islame. Ka plot të til që pinë alkoholin në vend të ujit, o i dërguar. Plot të til që më shumë kohë kalojnë në shtëpit publike se në shtëpit e tyre. Tamam si në kohën e parardjes tënde. O i dërguar, ata leqina e bën halalin haram, e haramin halal, por na e bën edhe më keq. Ata na mësuan të vishemi si ata, të mendojmë si ata, të flasim si ata, të martohemi si ata, të organizojmë mbrëmje gazmore si ata, thjesht. Ne u bëm ata, o i dërguar.
Bile, ata, na mësuan t'i festojme dhe festat e tyre. Ne, pa fije në turpit, festojmë vitin e ri të tyre. Festojmë të të marsin, shën Valentinin. E bile, disa më të civilizuar e të qytetruar, edhe kërshën djel ato i dërguar. Lirisht ngriu dhe na vizito, s'tia do të mund të na dalosh. O i dërguar, motrave nënave tona u vije turp që janë muslimane. Madje, disa motra tona me këngët e tyre talen me salavatet e tua. E ne kënaqemi tu i dërguar, tu i dëgjua. O i dërguar i Allah, të vaj për me. Kam dhe shumë gjera për të thënë, por, ta them të vërtetën më vjen turp. Nuk ma mba goja t'i them të gjitha. Ja pra, kështu për me pasit i ik. Kur mora të shkruaj këtë letër, mendova gjëre gjatë si çfar mesazhi dhe çfar arsye të dërgoj ty o i dërguar. Mendova të them, na fal o i dërguar, na fal se jemi pak. Dhe do t'a kisha bërë. Por, kur më shkoj mendja se kur pranoj Omeri fen islame, ju ishi vetëm 40 vjet. E ne sot jemi afro 2 miliard. Pastaj, desha të them na falo i dërguar, se jemi të varfër. Por, as këtë smazuri goja, kur parasysh mu paratit shtëpyja jote, pa gjell në të me javët të tëra. Nga ana tjetër, avionët privat të disa bosëve tanë. Edhe me këtë dhe shtova, bile u skuqen nga turpi kur më kujtua kjo i dërguar. Pastaj, mendova gjëre gjatë për të gjetur ndo një arsye tjetër, por se gjeta do. Në realitet, më mbeti vetëm kjo letër, me të cilën po të drejtohem tani. Na falo i dërguar i Allahut, që mu ne jemi pasardhësit e tu, të lutem na falë.